Kongën. Hajde veç pak, veç pak. Hajde veç pak. Për verën, për krejt atë. Mos harro Mos që harro që të ndashte, se s'jena mo. Jena më Ani nashte, ani nashte. Si unë s'ke pas, mos harro që të kom dashte, se s'jena mo. Ani nashte, ani nashte. Wow. Sa e mirë. Qysh më repëmanin fjok Ec më këtë kongë. Jo, jo, se Jam më zemrën Jam më tënde. zemrën tënde. Aj, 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 nuk kom faj. Nuk kom faj. Wow, Gjira. Bravo, bravo, bravo. Gjira, kjo kongë nuk meriton me nejtë në dollap. Si plashtash, e kësa sundim se jam fucked up, e lashtash. Mami e këm to, sa nuk është bo, që jeti dikon, që këto tripa ti duron. Wow. Shumë, shumë, Uj, shumë. mëse e spoiler krejt, ma. Bo, Gjira. Stop. Nice, E Gjira, faleminderit shumë. Hejt, përshëndesim edhe na. Përshëndesim shumë. Përshëndesim edhe na, edhe të Përshëndesim presim edhe e të knej. presim në studio Edhe Gjira që te kur vjen në televizioni Kosovë. Kanal D tash këshër na Që të live. Kanal D edhe këshërna tash live. Që po ta Që që tash. të që Hajde. IPTV. Hajde, hajde, ciao. Në YouTube jemi live, thuj. Nuk ke nevojë për IPTV fare. E Nita për një mek që i kanë konga shumë e mirë. Nita- S'pas ka faj. Pëlqen? Ar, Po, shumë. kjo kongë me nejtë në fjoga? Kjo Mas, U emocionua edhe Tregu që i Nita. ka 2 vjetë që është bo. Oh. Do me Ja,